Me diskutimet e ashpra ka nisur punimet Komisioni i Punëve të Jashtme në kohën kur bisedohej për marrëveshjen për programin IPA me Maqedoninë e Veriut. Menjëherë pasi krye negociatori për integrimin Zef Mazi prezantoi përfitimet që Shqipëria do të ketë nga ky program, nën kryetari i Komisionit, demokrati Tomor Alizoti, i drejtoi këtë pyetje Mazit. Kur IPA përfshin të gjitha këto pika kryesore, zhvillimin institucional, zhvillimin ekonomik, lëvizjen e lirë, pse do t'i duhet Shqipërisë një inicim i cili vjen nga Novi Sadi, i quajtur Open Balkan, pra një version balkanik, ku dihet që balkanësit nuk janë të aftë dhe nuk kanë qenë të aftë me shekuj të ndërveprojnë mes njëri tjetrit, si që ndërveprojnë vëndet e bëhes. Unë propozoj në temat e arshme që ne të kemi edhe dhe dosjen se si ka filluar procesi i Berlinit, qoftë nga Novi Sadi, propozoj edhe pikën tjetër që të kemi edhe një konsultim, një diskutim me Komisionin e Jashtëm të Kosovës. Të ashpër ishin edhe deputetët Tritan Sheu dhe Kreshnik Çollaku, të cilët e quajtën Open Balkan projekt të Beogradit. Ata kërkuan mbledhje me Komisionin e Jashtëm të Kosovës për të kuptuar se pse Albin Kurti e kundërshton projektin të nismë të Serbisë. Quhet si duash Ballkani hapur, Schengen Ballkanika, Jugosllavia e Re, Schengena gjefare, s'ka si ndryshim. Ndan, nuk i bashkon. Dhe i ka standardet e Vučićit, i cili ka firmoso traktatin Euroazien me Rusin. Të marim kontakte me Komisionin e Jashtëm Parlamentit Kosovës, dhe dëgjojmë nga ta pse ata e kundërshtojnë. As më shumë, as më pak, Open Balkan, mini Schengeni, është modeli i ri, mbijetesa e fuqisë serbe në Balkan, mbas prishjes së Jugosllavisë, përmes luftrave, katër luftrave balkanike. Ky projekt përfaqësohet paraqitet në Tiranë, sikur që nga një shpikje e kryeministrit Rama. Nuk është një shpikje e kryeministrit Rama kjo gjë. Zgjidhjen u sugjeroi kryetaria e Komisionit të Jashtëm Mimi Kodheli. Ju jeni në të gjithë të drejtën tuaj boll të mblidhni 1/3 e firmave të komisionit këtu prezent për të kërkuar ministrin për Europën dhe punët e jashtme për të folur rreth procesit Berlinit, rreth Ballkanit hapur. Gjatë punimeve të komisionit, u kërkua informacion me shkrim nga Mazi për përfitimet që ka pasur në terma konkret Shqipëria nga IPA 1 dhe IPA 2, ndërsa krye negociatori u ndalë edhe në antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, duke thënë se Shqipëria i ka plotësuar kushtet.